الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Poshtu me nga bejë i sëllatë në sëllam doktor, do t'i tuet një atit të Kur'anit, ledzot dhe ngritur, ledzot është pasikur, ishe të shenetuar në jeni me kësaj bote, sepse vejë është në aji i e kundi që dhe baletash. Inderuar kryetarë të vejë të bajsisetare islame dhe Republikën e Maqedonisë Fadil Efendi Ramadan, inderuari sekretarë i muftinisë së shkupit, që sonte udhëheq operativën e muftinisë së Shkupit, profesor Sadria Hasanovic. I nderuari imam dhe hatim i kësaj xhamie, Omer Efendi Aslani, të nderuar hafizdej, të nderuar hoxhallah, dhe ju shumë të respektuar xhamat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ju. Mirë se në erdhët në mbrëmjën e dytë kuramore, organizuar në bashkëpunim mes muftinisë së Shkupit, këshillit të xhamisë suaj, këshillit të xhamisë së fshatit Bojan, dhe ati që mundohet shumë për të realizuar, u mundua realisht shumë për të realizuar këto dy mbrëmje kuramore, Ertan Shakirit. Duke shpresuar që do të kalojmë çastet e këndshme, duke ndëgjuar hafizlejë nga vendi, dhe nga jashtë, nga Republika e Turqisë. Hafizderet që do të na i kënaqin shpirtrat tonë sonte, është hafizi i ynë që është krenaria e Shkupit, hafiz Xhemail Efendi Luhiu, dhe dy hafizderet nga Republika e Turqisë, të nderuarit Tayfur Sonnes dhe Ahmed Sarakaya. Nuk dua që të marrë kohë më tepër nga koha juaj e shtrejt, sepse ne do të duhet të ndëgjojmë hafizlerët të knaqim shpirtin me zërat e tyre. Fillimisht do t'ja këshillojmë një fjalë përshëndetse imamit dhe hatibit të xhamis juaj, Omer Efendi Aslanit. Urdhëroni dhe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Paraprakisht ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmeti, bereqeti Allahu xhellal xhelaluhu qofshin mbi ju dhe familjet e juaja. Në emrin tim dhe në emrin e katundarëve të Këshillit Xhamis, u dëshiroj misal. Qul Allahu xhellal xhelaluhu, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika al-kitabu la rayba fihi, hudan lil-muttaqin. Alif lam mim, dhalika al-kitab, kjo është një libër në cilin nuk ka dyshim. Hudel lil muttaqin është udhëzim për ata që e marrin si katalog jetë. Prandaj, ajo cila neve na ka tregu në këtë Betullah mesxhid është po kjo fjalë të arrim kënaqësinë e të madhe të Allahut xhelal xhelali. Edhe një herë nëse kemi ardhur na kemi nderuar. Dash Allahu xhelal xhelali të kalojmë mirë. Assalamu alaikum. Falënderimi tuaj për këtë fjalë. Duheshte që prezent të jetë edhe muftiu i muftinisë së Shkupit, mirë po për shkaqe që duheshte të gjendet në një vend tjetër, nuk mundi që të jetë prezent sonte me ne. Mirë po, si përfaqësues të muftinisë së Shkupit për fjalë përshëndetëse, do të na paraqitet magjistër Nezhmi Efendi Ferati, referent pra muftinisë së Shkupit, referent fetarar, sigur. Urdhëroni ju. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet i qofshin Allahut xhënë shan, atë falenderojmë, prej tij falje, ndihmë, shpëtim dhe mëshirë kërkojmë. Së bashku i qojmë selavat mësuesit ton, edukatorit ton Muhammed Mustafa alayhis salam, familjes së tij të pastër,
shokëve të tij të ndershëm dhe selamet qofshin për gjithë ata të cilët mundohen të hecin rrugës Muhamedit alayhis salam deri në kiamet. I nderuari imam i kësaj xhamie, Omer Efendi Aslani, i nderuari kryetar i kuvendit të Bashkisë Islame në Republikën e Maqedonisë, i nderuari profesor dhe sekretar njëherit i muftirin e Shkupit, të nderuar ju hoxhallar nga rajonet të ndryshme, të nderuar ju xhamat të cilët keni prezentu sonte, për të fresku shpirtin tuaj me këtë zëra të bukur që kanë ardhur edhe nga larg, me qëllim që shpirtat tonë të ndinë rahatin të cilën e kërkon shpirti jonë për çdo ditë. Pra, une në emër të muftijut të Shkupit Magjistër Qenan Efendi Ismailit u a bëj përhajt këtë të bim, njëherit hafizlerëve në emër të muftijut Qenan Efendi Ismailit, që dëshiroj mirë se ardje hafëz Gjemal Efendiut, njëherit edhe përgjegjës Institutit të Hivzit, Allahu i nderoft për prezencën e tyre, Allahu insha Allah, ashtu si kur këto, sonë të do të najknaqën shpirta, Allahu Gjeleshanu insha Allah i nderon në dy botën. Pa mos dashur me hum kohë më shumë, ju dëshiroj qastet këndshme, Allahu qoftë razi, Allahu ju nderoft, As-salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ju falënderit për falësuesi muftiut. Tani, vazhdojmë me pjesën më të rëndësishme për çka edhe jemi turbuar. Na bie që shpesh në përtubime ta përsëritim historikun e tij. Mirë po ja vlejmë, sepse thash edhe një herë është krenaria e Shkupit. Ne, njanët me atër me atësët të bukur mburëm. I lindur në vitin 1984 në Moran të Shkupit, ku kreu shkollën fillore, ndërsa shkollën e mesme e kreu në shkollën e mesme, Medreseja Isabel në Shkup, po ashtu fakultetin e shkencave islame në Shkup. Pjesëmarrës si përfaqësuesi i bashkisë islame në Shungara, kombëtare dhe ndërkombëtare, pjesëmarrës në Ankara, Stambol të Turqisë, në Dubai, në Zagreb të Kroacisë dhe në Teheran të Iranit. Në vitin 2003 në garat europiane të mbajtura në Zagreb, zuri vendin e parë. Në vitin 2015 në garat botërore në Teheran, zuri vendin e katërt. Referenti vetëm se e përmendi se është përgjegjës për Institutin e Hivzit që është hapu të në Shkup, para jush hafëz Gjemaj Efendi Nuhin. Urdhëron një hafëzim të rojë. الذين يذكرون الله
Në Maroko ka marrë mosim të kirajetit prej Mustafa Bahjavit. Në Kroaci ka marrë vendin e parë në garat botërore në vitin 2011. Tani në organizime të këtila reciton për anë duke përfasuar kështu edhe Turqit, jeton dhe vepron në Stambol, para jush hapës të ajkursonës, urdhëroni. إِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ
وَلَا تَقْتُلُوا
كلا بل تكذبون بالدين.
Sepse ajo është që ka kalon gjithë mundin e ti që të realizohet të të imbrëmi të ranojë.
që lindur në vitin 1990 në Denizlihtë. Në moshën 9 vjeçare ka kryer gipsin për 9 muaj. Në vitin 2013 nga Isat Sejid Rashid dhe Khalid Muhammed Hanefi mori mësimet të usulit e mekanit. Në të njëjtin vit mori edhe vendin e parë në garat botërore, vazhdon të përfaqësoj Turqin në përbot në përgarë botërore, tani është në vitin e fundit të studimeve të tij në teologji, në xhamin e Mihmar Sinanit vazhdon me detyrë, këtë detyrë ka të marrë nga vetë kryetari i Republikës së Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, para jush Hafız Ahmet Sarakaya. Urdhëroni Hafız. كذبت ثمود
Oh,
Kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonun dolayı sizler de bizi bir araya getirdiği için inşallah bu programların devamına niyaz ediyoruz. Şimdi inşallah bir ilahiyle sonra duayla sonlandıracağız inşallah. Sen Mevla'yı
ولا إلى النار مصيرا
سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك ولو حرصنا أنت كما أثنيت على نفسك وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Ilusim Allahu Gjellar që të gjithë i rizderet në dhelma të mirat dhe ti të jeti si kësaj botët dhe në botët tjetër tu aruaj zërin e tyre të umër dhe të bukur që gjithmonë zemrat tona të knaqim me kësi zërat të bukur. Kjo është mbrëmje e dytë kuranore që organizohet e para ishte në bashkëpunim me këshillën e xhamis së re Qair po ashtu ai që dha mund ishte në shakirje dhe muftimia Shkupit dhe kjo mbrëmje e sotme është në bashkëpunim me smurfinisë së Shkupit dhe këshillit e xhamisë së fshatit Bojani dhe po ashtu asistim i Ertan Shakit. Ne, ndoshta nuk do të mund t'ju japim diçka shumë të madhe me vlerë, mirë po për shkak të zërave të tyre të bukur, nga anë e muftinisë do t'a kisha ftuar profesorin ton, sekretarin e muftinisë së Shkupit, Sadria Hasanovic, që të bëj shpërndarjen e disa dhuratave në shenjë kujtimi për musafirët ta nga Turqia, mirë po edhe për hafizin ton të Shkupit, trenarin ton, nuk do t'a harrojmë. Andaj, le të urdhërom profesorin dhe luar, hafëz Gjemajnë e Fendi Luhiu, ta merë me dhuratë të parapak në muftinisë. Tani edhe për hafiz dhejrët nga Turqia, taj kursonës e rrëtë. Hedje, i skypten hatër asë ishtë. Po ashtu edhe hafizi Ahmed Sarefaja, ndi mojë. Stama. Bissalat, ala muhtarë. Bissalat, Ertani me ndonë së ndoshte e kemi haruar, por ne nuk e harëm asë njëherë. Mundin e madhë e ka dhenë që t'i bjerë të bjafis lejrë këtu në Shkup, para një muaj e ka bërë kërkesën se a do të mund të bashkëpunojmë dhe t'i bim të afis lejrë, mirë por ne nuk e harëm asë njëherë se pësë është një dashamir t'i madhë i aktivitetet e fetare dhe i muftinisë e Shkupit, andaj edhe ati një kujtim t'i ka muftinisë e Shkupit. Të ndërruaj, Hoxhallar, të pranishëm qëmat, ju falinderoj për pjesëmarrjen tuaj, ne si Nesini do të mundojmë gjithmonë të jemi pranë jush, të organizojmë klasë shpirtërore sa më tepër. Nga ne si Nesini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا
رسول الله. اشهد سبيل الدموع سبيل مريح كان هداها صحي كي تستريح وغفل الدعاء الغفي الصريح يسعك الفضاء سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح هدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح وينشط ذاك السقيم العليم وقد كان بالسقم دهرا طريف تقال العثار العظام به ويهد الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر
أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح تنحى يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح تبخترت رجل بصوت وخيل فما لك في الأرض درب صحيح إلى الله عدنا وبالله نذنا ليطوى زمان بائس شحيح ليطوى زمان بائس شحيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح